Mirëmëngjes, unë jam avokati Fabio Lo Scerbo dhe ky është një episod i ri i podcastit e drejta e emigracionit. Në këtë episod trajtojmë një vendim që meriton vëmendje të veçantë sepse përcakton karte kufiçte e thjeshtësimeve administrative në fushën e dekreto flusit të punës sezonale dhe mbi të gjitha sepse identifikon saktësisht se kush duhet të mbajë pasojat e gabimeve të kryera nga administrata publike. Bëhet fjale për një vendim të gjykatës administrative rajonale të Pulias, seksioni i tretë i publikuar me 23 dhjetor 2025 që lidhet me çështjen e regjistruar me numër regjistri të përgjithshëm 300 të vitit 2023 e shkirtuar në seancën e 25 nëntorit 2025. Rasti ka të bëjë me shtetas jashtë Bashkimit Evropian që kanë hyrë ligjërisht në Itali me vizë për punë të varur sezonale në kuadër të dekreto flussi 2021. Hyrja është realizuar sipas procedurave të thjeshtuara të parashikuara nga nëni pariruesi dekret ligjit numër 53 datë 21 qershor 2022, në normë e menduar për të përshpejtuar procedurat duke lejuar lëshimin e autorizimit për punë edhe për para verifikimit të plotë të gjitha elementeve penguese me mundësinë e revokimit të mëvonshëm në rast rezultati negativ. Pikërisht këtë lind kontestimi pas një periudhë kohe, prefektura ka revokuar autorizimet për punë dhe, si pasojë, ka refuzuar legjet e qendrimit, duke pretenduar se hyrja kishte ndodhur për shkak të një gabimi informatik dhe në të caktim të kuotave të përcaktuara nga dekreto flussi. Me fjalë të tjera, administrata ka pranuar se punëtorët kishin hyrë ligjërisht në Itali, por me pas ka tentuar të korrigjojë një gabim të vetin duke ia transferuar pasojat shtetasve të huaj. Gjykata e ka refuzuar në mënyrë të vendosur këtë kazë, ajo ka pohuar një parim themelor, verifikimi i disponueshmërisë së kuotave duhet të bëhet ex ante dhe jo ex post. Nuk është as logjikisht dhe as juridikisht e qëndrueshme të lejohet hyrja e punëtorëve të huaj dhe me pas të mohohet legja e qendrimit për shkak të një gabimi që i atribuohet ekskluzivisht administratës. Vendimi sqaron gjithashtu një tjetër aspekt që shpesh ke kuptohet në praktikën administrative. Në punën sezonale nuk parashikohet e ashtu vazhdura legje qendrimi në pritje të punësimit. Ligji e përjashton shprehimisht këtë mundësi dhe jurisprudenca administrative është e qëndrueshme prej vitesh në këtë drejtim. Per këtë arsye nuk ka asnjë hapësirë për interpretime të zgjeruara apo kryqëzuese. Megjithatë, pikërisht për faktin se hyrja ka ndodhur në mënyrë të ligjshme dhe me iniciativë e administratës, gjykata vlerëson se gabimi nuk mund të përkthehet në një mungesë totale të mbrojtjes. Per këtë arsye, ajo ka pranuar ankimin në kufiçte e lëshimit të një legje qendrimi sezonale të vlefshme tani për atëherë, edhe pse afati maksimal prej 9 muajsh i parashikuar nga ligji ka kaluar tashmë, që është një hap mirëndësi të veçantë juridike. Legja tani për atëherë nuk synon të stabilizojë qendrimin e të huajit dhe as të shndërrojë punën sezonale në një status tjetër. Qëllimi i saj është të rindërtojë saktë pozicionin juridik, të korrigjojë formalisht një situatë të cënuar nga veprimi administrativ dhe të ruajë një interes juridik të mbetur që mund të ketë rëndësi në procedura administrative të ardhshme. Mesazhi që del nga ky vendim është i qartë dhe, në shumë aspekte, i lidhur me një qasje tradicionale juridike, thjeshtësimet administrative nuk pezullojnë rregullat. Kur shteti vendos të përshpejtojë hyrjen e punëtorëve të huaj për arsye ekonomike dhe prodhuese, ai duhet të marrë përsipër plotësisht përgjegjësinë për gabimet e veta. Nuk mund të jetë i huaji ai që paguan çmimin e një organizimi të dobët apo të një hetimi administrativ të pamjaftueshëm. E drejta e emigracionit, edhe në aspektet e saj teknike si puna sezonale, mbetet një drejtë administrative serioze e bazuar në likshmëri, koherencë dhe përgjegjësi. Pa këto elemente, sistemi humbet besueshmërinë dhe prodhon konteste të panevojshme. Unë jam avokati Fabio Lo Scerbo dhe ky ishte një episod i ri i podcastit e drejta e emigracionit. Mirupafshim.